Përshëndetje të nderuar dëgjues, jemi në Radio Vale 4, 103.3 MHz. Jemi në një emision, unë mendoj që do jetë shumë interesant, sepse edhe problemi që do të trajtojmë do jetë shumë interesant. Është problem për një shqetësim, pothuajse të madh, që ka lindur pas viteve 90, por që nga viti në vit po bëhet më shqetësues. Kemi parasysh sëmundjen e shekullit, HIV, AIDS ose që quhet në gjuhën popullore sëmundja e SIDA-s. Për të folur për këtë problem, unë kam dëftuar sot në studio dy doktor, kam doktor Agron Bashlani, mjek epidemiolog pranë Drejtorisë së Shëndetit Publik Vlorë, dhe doktoresh Elvira Andini, mjek ginekologe pranë qendrës Aulona. Mirë se erdhët në Radio Vale 4. Mirë u jetën. HIV ose AIDS, ose HIV dhe AIDS, si jam i saktë doktoresh, është quajtur nga shumë kush si kriza më shkatërruese në historinë e shëndetit të njeriut. Vitet e fundit ky fenomen ka prekur edhe vendet e Europës lindore. Edhe në Shqipëri deri tani janë rreth 370 raste, dhe në këto 870 raste shumë ka edhe nga qyteti i Vlorës. Për të filluar emisionin, unë së pari duhet dija të dy të ftuarët e mi, nga të dy të ftuarët e mi, çfarë është HIV dhe çfarë është AIDS, sepse presupozohet ose ka një konceptim mbase të gabuar që HIV dhe AIDS quhen e njëjta gjë dhe që përkthehet në sëmundjen e SIDA-s. Doktoresh, nuk e di. Mua më vjen vërtet mirë që jemi në këtë bashkëbisedim drejt për drejt nga Radio Vale 4 me popullin e Vlorës, me të rinjtë të rejat që na dëgjojnë nga larg. Dhe tema për të cilën do flasim sot është me të vërtet aq sa interesante, aq edhe aktuale, për faktin sepse kurse e theksuat juve, HIV-AIDS-i ose po ta përfshin në termin SIDA, sot është një sëmundje që ka përfshirë në mënyrë totale gjithë vendet e botës dhe ka marrë vru tani dhe në vendet e Evropës lindore, aktualisht takohet edhe në vendin tonë. Shumë herë shtrohet një barazi në opinionin e thjeshtë dhe në njerëzit e thjeshtë midis HIV-it dhe AIDS-it. HIV është virusi që shkakton sëmundjen e AIDS-it. HIV-i është identifikuar si virusi i pamjaftueshmërisë ose i mungesës së imunitetit njerëzor. Imunitet në termin mjekësor do të thënë aftësi mbrojtëse të organizmit. Me një fjalë, HIV-i është virusi që shkakton pamjaftueshmëri dhe mungesë të mbrojtjes së organizmit nga prekja e këtij virusi. HIV-i është një virus që, si gjithë viruset e tjera, jeton vetëm brenda organizmit të njeriut, aty shumëzohet, aty prek organizmin, aty shfaq edhe simptomatikën dhe sëmundjet përkatëse. Në kohën që virusi hyn nga një njeri pa infektuar nga njeri infektuar në gjakun e njeriut infektuar, atëherë tek gjaku i njeriut infektuar prodhohen trupëzat mbrojtëse ose që quhen antitrupëzat. Pikërisht ky është momenti që diagnostikohet një njeri që është infektuar me HIV. Ne nuk jemi në gjendje të gjejmë virusin e HIV-it në organizmin e njeriut të prekur, por gjejmë praninë e këtyre antitrupave që ka krijuar organizmi për të mbrojtur nga HIV-i. Këta quhen njerëz HIV pozitiv dhe në momentin që ta deklarohen HIV pozitiv, janë të infektueshëm dhe mund ta transmetojnë virusin tek personat e shëndetshëm. HIV-i zakonisht shkatron qelizat mbrojtëse të trupit, shkatron dal ngadalë në mënyrë graduale nga java nga javë, në javë nga muaji në muaj, nga viti në vit aftësitë mbrojtëse të trupit, nëpërmjet duke kaluar sëmundje në stadie të ndryshme derisa në fund shfaqet ajo sëmundje shkatërruese e cila nuk ka shërim, që është SIDA dhe që sjell vdekje njerëzish. Kurse SIDA identifikohet si sindrom i sëmundjes, është një sindrom i imunitetit i mungesës totale të imunitetit të fituar, që do të thotë në stadin e SIDA-s aftësitë mbrojtëse të trupit kanë mbaruar, trupi është i parezistueshëm ndaj infeksioneve qoftë edhe të vogla, që ne i quajmë në gjuhën tonë infeksioneve oportune, dhe ndaj sëmundjeve tumorale. Kështu që nuk kemi një barazim midis HIV dhe AIDS. Mirë do vesh, po më para se të vazhdojmë bisedën bashkë, unë doja t'u jepja të dëgjuesve edhe një numër kontakti me
të ftohet në studio. Numri i kontaktit do të jetë në telefonin celular 069 26 37 368, pra 069 26 37 368. Për çfarë do pyetje, për çfarë do interesim që keni, dërgoni SMS në këtë numër telefoni dhe të dy të ftohet e mi, edhe doktoresha Elvira dhe doktoresha Agroni janë gati t'ju japin përgjigje. Le të vazhdojmë bisedën tonë duke ditur kush janë rrugët e transmetimit të kësaj sëmundje doktoresh. Po, sigurisht kjo është pyetje shumë interesante dhe që të realizohet transmetimi i virusit duhen detyrimisht dy kushte. Duhet një sjellje risku dhe duhet një njeri infektuar. Përderisa kjo sëmundje SIDA nuk ka shërim, kuptohet që parandalimi është dhe kryesori. Dhe duke njohur rrugët e transmetimit, kuptohet që merren masat dhe ndërgjegjësohen njerëzit se si mund të shmangin rrugët e transmetimit me qëllim që të mos infektohet nga ky virus. Rrugët kryesore të transmetimit të këtij virusi janë rruga seksuale, rruga me anë të gjakut, që quhet rruga parenterale, dhe rruga nga nëna tek fëmia, që quhet rruga vertikale. Transmetimi seksual është rruga kryesore e transmetimit të këtij virusi dhe ndeshet zakonisht në të gjitha rastet e marrëdhënieve seksuale, qofshin ato heteroseksuale, homoseksuale, biseksuale, takohen goxhan punojësit e seksit, takohen në rastet kur kryen marrëdhënie seksuale pa prezervativ, pa mbrojtje, dhe takohen dhe në rastet e sjelljeve të riskuara. Atëherë doktoresh, për futur edhe doktor Agroni një bisedë se duket sikur pori pasiv. Pasi u njohëm me 3 mënyrat apo 3 rrugët e futjes së infeksionit të kësaj sëmundje. Doktor, kush janë grupet më të riskuara për këtë sëmundje? Për të plotësuar pak ose për të argumentuar atë që tha doktoresha për rrugët e transmetimit kryesore, po janë disa shifra lidhur me peshën specifike që zë secila nga rrugët e transmetimit tek rastet e Shqipërisë. Siç e tha dhe ju më lart, pra që nga vitin 93 deri në vitin nëntor 2015 janë 870 raste, ku rruga kryesore është rruga seksuale, e cila përbën 94% e personave të diagnostikuar me HIV apo AIDS janë infektuar në rrugë seksuale, nga e cila 82.3% është rruga heteroseksuale dhe 11.6% është rruga homobiseksuale. Rruga tjetër e rëndësishme e transmetimit, pra rruga vertikale ose nga nëna dhe fëmia, përbën 3.6% të rasteve, nga transfuzionet e gjakut 1.4% të rasteve, te përdoruesit e drogave me injektim, pra kjo rrugë përbën 0.6%. Këto janë të dhëna pra lidhur me rrugët e transmetimit që tregojnë dhe rëndësinë specifike. Në nivel kombëtar, siç e tham, le të qëndrojmë tepër në nivel lokal, doktor Agroni, sepse patjetër kjo na intereson. Vlora zënë gjithashtu një peshë të rëndësishme në këtë sëmundshmëri, pasi një numër jo i vogël janë edhe banorë të Vlorës. Më konkretisht, rasti i parë në Vlorë është diagnostikuar në vitin 1994 dhe nga ai vit dhe deri në nëntor 2015 janë 36 raste dhe 6 vdekje. Gjithashtu kemi dhe 5 fëmijë, pra në këto 36 raste 5 janë fëmijë. Grupmosha më e rëndësishme është grupmosha më e rrezikuar është ajo seksualisht aktive, pra 25-44 vjeç, por gjithashtu ka raste, pra një peshë e rëndësishme edhe grupmosha e të rinjve 16-24 vjeç, njëkohësisht dhe transmetimi vertikal i tham nga nënat e fëmijës. Patjetër që në periudha të ndryshme pra janë analizuar dhe në Shqipëri të gjitha grupet e popullatës që kanë nivel të shprehur të sjelljeve me risk, dhe kjo bëhet me qëllim për të njohur pra mënyrën e prapjes së sëmundjes në Shqipëri për të marrë masat parandaluese pra në vazhdim për trajtimin e sëmundjes. Më konkretisht, në periudat të caktuara, në 2005, 2008, 2011, janë organizuar në nivel kombëtar survejanca të sjelljeve me risk që quhen në grupet e popullatës
siç janë përdoruesit e drogave në injektim, meshkujt që kryen seks me meshkuj. Dhe është vënë re, është një specifik kjo që në Shqipëri nuk kemi përhapje të virusit HIV në mënyrë të theksuar, si në popullatën normale, ashtu dhe në grupet me sjellje risku të lartë si këto që përmendëm më lart. Por ajo çfarë është karakteristike për këto grupe populatash është sëmundshmëri e lartë lidhur me hepatitin C, me hepatitin B njëkohësisht dhe sjelljet e shumta me risk që ta përdorin, siç janë përdorimi i drogave, njëkohësisht dhe marrëdhëniet seksuale me partnerë të shumtë, si brenda gjinis, pra meshkuj që kryen seks me meshkuj, por është vënë re njëkohësisht që ky kontingjent gjithashtu ka padur dhe marrëdhënie pra heteroseksuale dhe mundet të kenë përveç marrëdhënie homoseksuale dhe marrëdhënie heteroseksuale, që ka bën të mundur përhapjen e sëmundjes. Pra njoja e sjelljeve me risk në këto kontingjente është shumë e rëndësishme për të kuptuar se si përhapet sëmundja. Unë doktor do të vazhdoj prapë bisedën me ju. Pra nëse një gjitoni im, s'po them unë sepse mund të keq kuptohet, po them një gjitoni im, shikon se ka premisa të kësaj sëmundje. Si diagnostikohet? Ku duhet paraqitet? Ku duhet shkojë? Se kjo është e rëndësishme, Doja të theksoja që gjithashtu shteti shqiptar që në fillimet e prapjes së sëmundjes është angazhuar si kundrejt të iniciativave ndërkombëtare të organizatës botërore të shëndetësisë në luftën për parandalimin dhe trajtimin e HIV-sit. Në strategjitë e viteve të fundit, pra në strategjinë 2006-2010, u pa e nevojshme ngritja e qendrave të Këshillit Besimit Vullnetar në rrethet e mëdha të vendit ku bën pjesë dhe Dora. Kjo do të thotë që nga viti 2007 funksionon qendra e Këshillit Besimit Vullnetar, e cila ndodhet pranë drejtorisë së shëndetit publik të çdo rrethi dhe është e përbërë nga një staf ku merr pjesë psikologu, mjeku, epidemiolog, njëkohësisht dhe laboratori për arsye të testimit. Protokolli i qendrës pra bën të mundur informim, këshillim para testimit, testim dhe këshillim pas testimit. Pra një person që dëshiron të testohet falas duhet të drejtohet pranë kësaj qendre, por njëkohësisht në sistemi shëndetësor funksionojnë dhe institucionet private të kujdesit shëndetësor, pra kanë fjalën për laboratorët apo poliambulatorët, të cilën ofrojnë, pra kanë marrë të drejtën për të ofruar këtë testim, por testimi falas kryhet vetëm pranë qendrës së këshillimit të testimit vullnetar. Përpara se të vazhdoj bisedën me të ftuarit e mi, unë duhet t'ju kujtoj edhe një herë numrin e kontaktit të këtij emisioni, 069 26 37 368. Doktorë Elvira, e vazhdoj bashkë bisedën. Atëre, ne folëm për të smurët ku do të diagnostikohen, por si mund të parandalohet transmetimi i kësaj sëmundje? Se patjetër ka një mundësi apo jo? Sigurisht, nga kësa tham deri tani kuptohet që parandalimi i transmetimit të këtij virusi është shumë i rëndësishëm për të shmangur sëmundjen e SIDA-s. Doja të thosha para se të flas mbi masat parandaluese, faktin që përgjithsisht, të paktën nuk e di, po në Shqipëri besoj po thonë doktori, rastet diagnostikohen kur shfaqur sëmundja. Dhe kjo është një dhënë jo shumë pozitive dhe që nuk justifikon bile punën e madhe që bëhet në përqendra të ndryshme që janë ngritur, punën e madhe të shoqatave, të shërbimeve shëndetësore, të gjithë aktorëve që janë përfshirë në luftën kundër kësaj sëmundje. Atëherë del në plan të parë lufta parandaluese për transmetimin e këtij virusi. Ky është dhe mjeti kryesor që përbën luftën kundër kësaj sëmundjeje. Parandalimi ka lidhje direkt me informacionin e qartë që tham në lidhje me rrugët e transmetimit. Parandalimi do ishte, si mund parandalojmë rrugët e transmetimit, do ishte dhe kjo një zgjidhje. Atëherë, parandalimi me rrugë seksuale, për shembull, do ishte si porosi e veçantë, shtyrja e bërjes së raportit parë seksual tek adoleshentët në një moshë më të pjekur, kur ata dinë se me kë kryejnë marrëdhënie, janë para një marrëdhënie të riskuar e kështu me radhë. Tjetra është abstenimi marrëdhënieve seksuale deri në një moshë, kjo që thash me një fjalë,
mos kryerja marrëdhënieve seksuale me shumë partner ose me partner ose partnere që kanë patur sjellje risku dhe shumë e rëndësishme kryerja e marrëdhënieve seksuale me mbrojtës që është prezervativi ose kondomi dhe kjo do ishte si thua ABC-ja e parandalimit të transmetimit të sëmundje të këtij virusi me rrugë seksuale. Për sa i përket parandalimit të transmetimit me rrugë të gjakut, do thosha që ka shumë rëndësi mos përdorimi i shiringave tek përdoruesit e drogës, apo të shkëmbimi i shiringave, mos përdorimi i fuçave të dhëmbëve, i brisjeve ose i mjeteve që bëjnë manipulime në lëkurë dhe shkëmbimi i tyre ose nga qendra që nuk janë të sigurta që i kanë realizuar ato. Dhe me shumë rëndësi është dezinfektimi me korrektësi sipas standardeve që duhet i të gjitha instrumentave që punohet në kushte spitalore ose në shërbime të ndryshme ambulatore, në shërbime stomatologjike dhe që kanë kontakt me gjakun për të parandaluar transmetimin e kësaj virusit me rrugë gjaku. Megjithëse sot duhet thënë që janë marrë masa të repta që kjo rrugë të jetë gati në një përqindje të përfillshme në transmetimin e këtij virusi. Shumë e rëndësishme dhe shumë që njerëz nuk kanë informacion mbi këtë punë është edhe transmetimi nga nënat e fëmija. Në fakt, në rastin konkret pretendohet që një njeri infektuar nga virusi mund të lindë fëmijë, vendimin për të lindur fëmijë duhet ta marrë vet, por detyrimisht duhet të mjekohet gjatë shtatzanisë në mënyrë korekte, sikurse dhe duhet të mjekohet dhe ndoshta edhe fëmia nëse do dalë i infektuar me HIV, me qëllim që të sigurohet të jetë gjatësi si nënës dhe fëmijës. Dhe kjo mundësi ekziston. Për të shmangur këtë, zakonisht pretendohet që të bëhet mjekim gjatë shtatzanisë, lindja të jetë lindje operatore dhe bebi mbas lindjes të mos ushqehet me qumëshgjiri sepse ai virus është i pranishëm si në ujërat e barrës si dhe në qumshin e nënës. Ndërkohë që ne bashkë vizitojmë bashkë në telefonin tim kanalët disa mesazhe, madje kanalët më shumë mesazhe se sa unë mendoj se do të vinin. Doktoresh, unë doja nga një pyetje, nga një përgjigje një çifrufe për pyetjet se janë disa. Atëherë, doktor, kam dëshirë që kësaj pyetje të përgjigjeni juve. Ne që bëhet nga një zonjë që numri i telefonit mbaron me 234. A duhet të lindë fëmijë një grua me HIV dhe me SID, thotë? Personat që jetojnë me HIV kanë të gjitha të drejtat njerëzore si kundër e pjesa tjetër e shoqërisë, të vizojnë familjen, të kenë të drejtën e punësimit dhe të arsimimit, të gjitha këto drejta janë përcaktuar me të tjerash dhe në ligjin e luftës kundër HIV-s i fundit e vitit 2008. Sigurisht që pasi kanë marrë informimin e dur, protokollin e ndjekjes së shtatzanisë, patjetër këta persona është në të drejtën e tyre pra që të lindin fëmijë. Unë dua të theksoj dhe sukseset e mjekësisë tonë në të drejtim, dy raste të nënave shtatzana me status HIV, të cilët kanë lindur fëmijë dhe duke zbatuar të gjitha protokollet pra ndjekjen e kujdesshme nga ana e shërbimit të specializuar pranë qendrës spitalore Nën Tereza, është bërë mundur që fëmijët e lindur prej tyre deri tani të gëzojnë shëndet të plotë. Doktoresh, një pyetje vjen nga dëgjuesi që i mbaron numrin telefonit me 567. Ai pyet, a duhet të praktikoj marrëdhënie seksuale një pjesëtar, domethënë një person që është infektuar me HIV? Patjetër, sot pretendohet që njerëzit e infektuar me HIV të jetojnë normalisht midis njerëzve normal, të jenë të integruar në shoqëri, të jenë të integruar në punë, të kenë jetëgjatësi dhe të kryejnë jetë të lumtur. Dhe në këtë aspekt edhe marrëdhënia seksuale kuptohet është një drejtë e pamohuar tek ta individ, dhe se këta lloj individësh të infektuar me virusin HIV duhet të kenë kontaktin me qendrën e testimit dhe të mjekimit, të marrin në mënyrë korrekte mjekimin dhe njëkohësisht duhet detyrimisht të praktikojnë marrëdhënie seksuale me mbrojtje që është prezervativi me qëllim që të mos rrezikojnë individët ose partnerët e tjerë të tyre qofshin këta një apo më shumë për të krijuar mundësi infeksioni. Domethënë këta janë njerëz që do jetojnë normalisht në një shoqëri normale. Prandaj po luftohet shumë që ta shikojmë këtë problemin e infeksionit HIV dhe në aspektin jo vetëm shëndetësor, por dhe në aspektin social.
Doktor Agroni, një qytetar që i mbaron numrin telefonit me 432 pyet: kur je i bindur që ke kryer marrëdhënie seksuale thot me një të infektuar me HIV, si veprohet? Si duhet veprojë ky person? Atëherë, patjetër që personi duhet paraqitet pranë qendrës së Këshillit të Testimit Vullnetar, ku do të marrë të gjithë informacionin e nevojshëm, do të bëhet vlerësimi i situatës në kuptimin, pra duke përcaktuar kohën e kryerjes së marrëdhënies seksuale dhe momentin e testimit, pasi dhe analiza e curisë së sëmundjes orienton dhe për kohën e testimit apo dhe përgjigjet e pritshme. Duke paraqitur pranë nesh, do të marrë të gjitha të dhënat e nevojshme në mënyrë që të qetësohet dhe të ndiqet me kujdes. Ne orientojmë gjithmonë personat që vinë testohen për HIV nga aq më tepër. Kur dyshohet që mund të jenë pozitiv, duhet të lajmërojmë partnerin dhe njëkohësisht bashkëpunojmë me ta për ta bërë të lloj komunikimi sa më komfort dhe gjithmonë në respektim të ligjshmërisë. Një qytetar që i mbaron numrin telefonit me 897, doktoresh, do ta qoja qytetar frikacak, po vjen të mos ke kuptoj qytetari. Shikojmë çfarë pyetje ka bërë. Ka pyet thot, a ka njerëz imun nga HIV? Si duket e ka zënë frika, Është pyetje shumë interesante dhe ndoshta është një pyetje që vërtet meriton një përgjigje të mirë. Faktikisht SIDA është dhe infeksioni nga HIV dhe SIDA sot janë cilësuar si sëmundje e pabarazisë. Dhe njerëzit me këtë kuptojnë që vetëm një kontingjent i caktuar njerëzish mund të jenë të prekur nga kjo sëmundje. Faktikisht nuk ka njerëz imun, njerëz të mbrojtur nga infeksioni nga ky virus, por ka sjellje të rrezikshme, sjellje që rrisin shansin për të infektuar nga ky virus. Kështu që ka shumë rëndësi ajo që tham që parandalimi i transmetimit të këtij virusi është ajo që ne themi kemi realizuar qëllimin përse flasim për luftën kundër HIV-AIDS-it. Pavarësisht nga pozita e tyre shoqërore, ekonomike, financiare, statusi fetar e kështu me radhë, nuk shkruhet gjikundi që ka njerëz imun ose të mbrojtur nga mundësia e transmetimit. Nëse ata do kenë sjellje të rrezikshme dhe të riskuar, janë të gjithë të barabartë për të infektuar nga ky virus. Doktor, se edhe minutat e emisionit janë të limituara, megjithatë unë doja të pyesja prapë, si diagnostikohet dhe ku mund të diagnostikohet HIV dhe AIDS? HIV-AIDS diagnostikohet si shtan pranë strukturave të shëndetit publik, pranë qendrës së Këshillit të Testimit Vullnetar, por njëkohësisht dhe nga subjekte ose klinika dhe laborator privat, të cilët kanë marrë të drejtën ose licencën për të kryer të ekzaminim. Por sigurisht falas kryhet pranë qendrës së Këshillit të Testimit Vullnetar. Qëllimi i testimit në nivel rrethi konsiston në dhënien e një përgjigje negative, në kuptimin që testimi që ne bëjmë në rast se del negativ pas vlerësimit historiku të sëmundjes, pra që mund të kërkojë dhe përsëritjen e testimit pas 3, 6 apo edhe 1 viti, pas 3 muaj, 6 muaj, 7 edhe 1 viti. Pra, testi fillestar quhet test përjashtues, pra nëse del negativ, themi që është negativ. Nëse testi jon del dyshues ose reaktiv, ne themi që personi presupozohet që mund të jetë infektuar, pra i dyshuar, dhe konfirmimi bëhet vetëm në pranë qendrës spitalore Nën Tereza, pranë shërbimit infektiv ose repartit pediatrik të pediatrisë infektive, që quhen pra teste konfirmuese. Natyrisht që testet që bëhen në nivel rreth janë teste të depistimit apo skrinimit ose të vlerësimit paraprak. Doktore, kush është mesazhi përfundimtar juaj për këtë problem? Tani faktikisht unë doja të thosha 1-2 fjalë në lidhje me aktivitetin që ka marrë përsipër qendra Aulona në lidhje me shërbimet që ofron në përgjithësi në përshëndetjen riprodus, në përgjithësi dhe veçanërisht edhe në lidhje me luftën që bën në kundër dhe propagandën që bën për luftën kundër HIV-AIDS-it. Qendra Aulona është një degë e qendrës shqiptare për shoqërinë dhe zhvillim, për popullsinë dhe zhvillimin,
e cila e financuar nga Federata Ndërkombëtare e Planifikimit Familjar, kryen aktivitet në rrethin e Vlorës prej gati 18 vitesh dhe në aktivitetet e saj një vend shumë të rëndësishëm kanë zënë edhe aktivitetet në luftën kundër HIV/AIDS-it dhe në këtë drejtim ajo ka patur bashkëpunim shumë të ngushtë me Qendrën e Testimit e Këshillimit Vullnetar pranë Drejtorisë së Shëndetit Parësor në Vlorë dhe kanë kryer fushatat dhe seminare të ndryshme për edukimin, ndërgjegjësimin dhe informimin e të rinjve në shkollat 9-vjeçare, gjimnaze dhe student dhe me grupe të riskuara siç janë grupet rome dhe njëkohësisht kanë bërë aktivitete të ndryshme, programe të ndryshme shërbimesh për të luftuar diskriminimin dhe stigmën për personat që jetojnë me HIV. Gjithashtu qendra jon ka ofruar teste të shpejta të testimit, rapid teste për gratë shtatzana dhe ofron shërbime ginekologjike për mjekime në infeksioneve seksualisht të transmetueshme, ofron konsulenca psikologjike, ofron informacione në mënyrë të vazhdueshme me qëllim që t'i dalin përpara këtij infeksioni, i cili nëse nuk trajtohet në kohë, të paktën ta parandalojmë që mos kemi vdekje njerëzish nga ky infeksion. Unë do bëja një thirrje atyre që na dëgjuan sot që të gjithë ata njerëz që morën ndonjë farë ideje dhe njohurie mbi rrugët e transmetimit dhe të gjithë ata të rinj apo të rinja apo grup tjetër popullate që mendojnë se janë ndodhur në ndonjë moment në një sjellje të riskuar, qoftë seksuale ose jo të tillë, është mirë që të drejtohen për të bërë testin për të marrë vesh nëse janë pozitiv për infeksion ose jo, sepse është një sëmundje që nuk kurohet nëse përfundon në sida, por është një sëmundje që po të kapet në fazën e infeksionit, trajtohet rregullisht dhe personi ka jetë gjatësi dhe realizon jetë të lumtur në mes të shoqërisë ku jeton. Përpara se falenderoj dy të ftuarit e mi në emisionin e sotëm, unë dua t'ju vënë ndjenjë të nderuar dëgjues që ky emision e realizuar nga Qendra Aulona Dega e Qendrës Shqiptare për Popullsinë dhe Zhvillimin në kuadër të projektit AIDS financuar nga Federata Ndërkombëtare e Planifikimit Familjar. Po ashtu dua t'ju vënë ndjenjë se të gjithë të interesojë ata që kanë probleme me këtë sëmundje mund të telefonojnë në numrin 033 22 45 31 ose më falni, pra edhe një herë në numrin 033 22 45 31 pranë Qendrës Aulona. Doktoresha Elvira, doktoresha Groni, faleminderit për bisedën. Faleminderit dhe juve. Edhe miru ta kopshim në biseda të tjera. Po më të këndshme, jo për një sëmundje të tillë.